Ju që jeni në studio në këndokën në time, mirë së vijem. Ju që në ndishtë nga shtëpi tuaja, mirë se erdhët në episodin e 11 të këndokën në time. Mirë mërma të gjithve, edhe sonte një natë që nuk duhet humbur, i ka të gjitha ngjyrat, emocionet, i eshin e një prej artisteve më të spikatura të muzikës shqiptare dhe shumë të dashur për ne. Një artiste, një këngëtare në profesion, sepse ajo veç liceut edhe në Akademia Arteve ka studuar për kanto, kështu që unë kam kënaqësin shumë të madhe të ftoj këtu në episodin e 11, në mbrëmjen e saj... Lidi Racelion! Mua, për se erde. Falemderit, falemderit shumë. E shumë si duke kësa e kisha në muar shkenës? Falemderit. Si gjithmonë, ne kemi përzitur vetëm 8 këngë repertori ju të Ledina, që do të interpretojnë live nga orkestra, por edhe nga 8 artistët tanë të rinë që unë duhet të themi në mbroma. Jemi me Geraldin, Angela, Rej, Mario, Mariona, Jona, Andi dhe Gjiliola. Mirë mbroma dhe suksese sonte. Suksese. Se si kanë shkuar probat gjatë javës, edhe kush janë 8 këngët e përzgjedhura, në izbulon klipi tani. Materialet, të të këmbët që do të gjëjmë sot nga Ledina Çelo, unë do e njësë me njëherë, me një pyetje shumë të thjeshtë. Me mbrëma njërë. Me mbrëma të gjithë. Njërë, që ke ardhur. Faleminderit shumë. A e ndjeve sa i kishe munguar skenës dhe publikut që në hyrje? Po pa tjetër. Në gjithmonë, kënaqësinë më të madhe që tjetë publiku im. Këtu e marë gjithmonë ato emocionin më të madhe. Që ndje një artist, kër këthejet shkel në skenë, vjen, ndjen duar trokitjet e publikut, ovacionet, dhe e di që do të bisedoj, do të flasë për veten, për historinë e saj, dhe në fund fare dhe do të këndoj, do të performoj. Që ndjen? Si është parashikimi në fillim, për para se të vishë në studio, si është pastaj kur vjen këtu? Unë sa po pash formatin, i kam djekur ca seancat këti spektakli ka qëtë bukur, edhe i kam djekur dhe këngëtarët, e mrekullushëm këta trinë që këte janë e artëmja, edhe ndoshta këta janë ata që më detyruan të vijun sot këtu, duke të gjuar zëra ka qëtë bukur, edhe duke më dhënë një emocion vërtet shumë të madhë, pa tjetër që nuk duesha kurse si të refuzoja këta ardhje këtu sot, në këtë spektakl ka qëtë bukur. Shtu që faleminderit ju të tëtëve, këra mund të shuat në dinën edhe shumë shumë në të vërtet, ata jemi në episodin e 11, si thash dhe kanë qënë gjithmonë më të spikatur, si individualisht, si edhe si grupo do kemi kotë, ti digjojmë të gjithë. Nga i pari të kifë. Do njësi me një herë, ma?
me këngën e parë të zgjedhur nga produksioni në repertor për të interpretuar sot. Okej. Okay. Do të kthehemi vite më përpara. Kam shumë emocione, është. Shumë emocione? Shumë e çuditshme. Seriozisht. Megjithëse sa vite kam sken, prap kam emocione, nuk e di. Sa artistë, çfarë do bësh? Janë, megjithatë janë emocione shumë të bukura. Dhe ne jemi shumë të lumtur që arrim të përcjellim këto lloj emocionesh pa filluar ende. Imagjinoni në fund si do jetë. Kështu që qëndroni me ne deri në fund. Po thoje, 1995 me Luan Zhegun e Doni Dashurin. Si vim deri aty? Si është historia? Si nisi? Ah, çka kujtimesh, o Zot. Sa shumë brapa. Me fjalë Dina, 17 vjeç, 18 vjeç. Ishte janë kujtime shumë të bukura. Edhe më duket sikur ka ndodhur para 5 vitesh, jo më, jo kaq gjatë. Isha në liceun artistik, studente. Edhe më jepte mësim piano Tan Tusha, është një kompozitor që vërtet ai ndoshta është haruar pak sa se ndoshta është dhe larguar, edhe unë nuk jam në kontakt. Gjatë kohës që ai më jepte mësim piano, thotë Ledina, thotë duhet të bëjmë një këngë. Edhe bëra një këngun, faktikisht, ka qenë pranvera e 95-ës. Okej, okay, e bëjmë një baladë shumë e bukur, sa herë pyes veten, se ndodhi kështu, ka qenë një tip jazz, orkestruar nga Shpëtim Saraci. Edhe teksti, e falenderoj shumë, me një fjalë që në fillimet e mia të karrierës kam pasur fatin që kam bashkëpunuar me kompozitor dhe me orkestrues e me tekst shkrues, kam qenë me shumë fat, po duhet pa tjetër sot kam marrë në fakti përmend këto. Kam marrë ke emisioni këtu, ke këj program i bukur, kjo është mbrëmje, të ti falenderoj gjithë ato kantautor, ato bashkëpunëtor të mi, se kanë qenë ata që e kanë bërë këngën pra që të këndohet sonte, jetë gjatësia e këngës ka ardhur nga ata. Jo mbrëmje, Ledina, ashtu si çdo episod tjetër i këndo këngën time është qëndisur nga produksioni për artistin e ftuar. Në këtë moment, me këtë antefakt, ti mund të bësh çfarë të duash ti. Okay. Po unë jam e lumtur për diçka. Një pjesë e madhe e artistëve, mos them të gjithë artistët që kanë ardhur, kanë falendëruar gjithmonë bashkëpunëtorët, dhe në mënyrë të përsëritur, ne kemi dëgjuar Shpëtim Saraçin, kemi dëgjuar Adi Hilën, kemi dëgjuar kompozitor, kemi dëgjuar tekst shkrues, Agim Doçin, që realisht kanë bërë historinë e muzikës shqiptare në vite e vite, kështu që më lejo mua tani të marr pak kohë nga jotja. Faleminderit, faleminderit, faleminderit të gjithë. Faleminderit. Dhe e lashke kompozitori i talentuar, ishim shumë të rinj, edhe ishte shumë i ri, po që fatkeqësisht jeta kështu na bëri, u thuan të gjithë sa largë, nuk e di me thënë drejtën ku është Tan Tusha, përshëndes, ai ishte nga këngët e para, ishte festivali pranverës, edhe duke regjistruar në një nga studiot e para, Jazz Studio, ka qenë ke Akademia e Arteve, aty unë futem për të regjistruar, duke kënduar, shof që vjen një buri gjatë, simpatik, shumë. Kush është nga Shkodra? Osman Mula. Fillon emri me O, mbaron me Osman Mula, po në rregull ai. Ai vjen edhe unë shikoja se isha në atë dhomën e regjistrimit. Edhe ai po më dëgjonte mua duke kënduar unë këngën duke regjistruar. Ma ta marrësh ata, të shtypja të susën aty. Do bekun. Ti do vish ke më më ke kënga jeme, tha, për festivalin e 95-ës, për dim festivalin e fund vitit. A vendosi aty në atë moment? Aty vendosi. Edhe ajo ka qenë me një fjalë. Që bën dashuria profesionale me dëgjim të parë. Dhe ishte vërtet coincidence shumë e bukur, sepse ajo këngë faktikisht ishte starti im për të qenë për të vazhduar më tej si këngëtare. Dhe ti ngjitesh në festival, në sken, këndon këtë duet, dhe që ndjen? Kanë qenë shumë emocionet, bukra. Kur kam kënduar për me Luanin, a ishte këngëtar i madh, me eksperiencë, me Luan Zhegun për mua ishte vërtet fat shumë i madh, dhe me, sigurisht me kompozitor si Osman Mula,
E prita me shumë kënaqësi dhe kënga shumë e bukur. Teksti i Jorgo Papingjit. Më ndenjë shumë mirë kënga, vokalisht. Vedëm e kishtë e qikë me rangu ki Luani, se unë isha në tyrë këshu që sërija dot, palëvizur, po më premtoj që do kërcente dhe Luani do lëvise, dhe nuk lëvise e si gjë në fund. Vizi një këmë. Gjatë gjithë kohës më gënjeu pak, më tha që pa tjetër Ledina do kërcej atë natë, natë finale. Kërë mbaruam neve, ha mu ti, dhe shu si s'kërceve, o Luani. Ledina tha, unë po të kërcej, tha tani, më bas 20-30 vjetësh karierë, do thënë, lujti me në që Luani, unë jam ky që jam. Ose nuk është Luani më, ky që po del tani në skenë. Tita i rritha, vazhdo. Shohim si do lëvizi skena sot me Andin e me Angelën, që jam e Ingrid. Po, sonde e sjele doni dashurin në Andi dhe Angela. Ju t'ju pyë se doni dashurin, nuk e doni dashurin, e di që farë do thoni, po? Gjithë besoj e duam dashurin. Për mendimin tim, dashuria është varsi kimike, por e cila të mbush shpirtin plotësisht. Ndërsa unë mendoj se dashuroj shumë gjëra, po për këto 10-11 javë, dashuria ime ka qenë ky publik, kjo skena dhe këga të jam të gjithë. Faleminderit, Andi. E doni dashurin, e vitit 1995, e Ledina Çelo sonte vjen nga Angela dhe nga Andi. Dashuria është ndjenja më sublime dhe më fort që mund përjetoj njeriu. Dhe unë kam të njëti mendim si Andi. Në rastin e këngës, dashuria ka të bëjë më tepër me dashurin ndaj muzikës, dashurin ndaj qefit që t'jep muzika, energjisë që t'jep muzika. Për këtë dashuri besoj se është në këtë këngë. Unë dihem shumë mirë që jam me Angelën, sepse është i përshtatet stilit tim. Besoj se jemi njëti stil. Edhe për mua është goxha mirë, pasi është hera parë që do bëj duet. Dhe me Andin jemi goxha që përshtatemi si vokale, por edhe si rrymë, kështu që ne do ta djegim skena për jo. Mendimi i parë që kam pasur për Ledinën, më zhduk një artiste, një këngëtare shumë energjike, që bën performancë, ka lëvizje shumë të mirë në skenë, edhe vokal shumë veçantë. Erda sërishti për malua me pikaloti në përsy në këtë skenë ku kam këndua vetëm për ju këndo dhe tirini me zërin tim Këndo me zërin tim për dashuri Më jebrini ti dashuri Ritmi blok ma që në këngën time Një këng në mbeti pa kënduar Në mbeti pesu një dëshir Një dashuri pa dashuruar Su tha një lam të mi Kur janë ata që dashuruan Në mesën dinave në mal Ku janë vajzat Tje ku shkuan Më vjetë të kshaj Njëzik që të frejnë E që shkëqenë Sënë dhe tua të isho E në gëzime fëmijës Je hëmë dashuria You're not fighting seven, me you fight them gun
bashk me mua me zërin tim do dashuri sa jetën time unë ju dua nda erdha për sëri dhe bashk me ju E do një shpirtin ton, ritmin ton Të kantojmë të gjithë të bashkë Ju nga falim zemën, ne ju falim këngën Ti ujë që s'ka marim Në këngën ti me këtë mbrëmje Jeni ju në frenim Në këngën ti me këtë mbrëmje Jeni ju në frenim Falim dhe jene Bravo. Ajo që duar drukitë më fort ishte Ledina vetë. Oh, Zot. Po, për para se të pyes Ledinën si ishte, ishte shkërqy, ishte shumë me këtë do thotë, okay. Jam i bindur, do të them unë diçka në lidhje me këtë këngë kur është performuar në 1900, kur është kënduar 1995. E dini sa kohë ka duar trokitur Pallati Kongreseve në festival, sa po përfundoi kënga? Nuk e dini. Ju a them unë? 7 minuta. 7 minuta duar trokitje. Ju të dy nuk i morën 7 minuta, më vjen keq. Më vjen keq. Me zi kapët 1 minutë. E solën aq bukur, këta dy të rinj, këta gonxhet e rinis, është si janë, si gonxhet e rinj. Me zërat bukur, me zërat mrekullueshëm. Ledina ishte herë një vokal i plot. Faleminderit. Shumë, i shkonte shumë këngës, i rije shumë mirë. O, Luani si ishte? Luani ishte më stil rock. O, Lëviza pak më shumë. Edhe prandaj, e, prandaj ishte një... Ke dalë komplet nga karakteri këngës të të vitë turp? Ja, ja, shumë. Do më shajnë shumë. Pikërisht, prandaj më pëlqejnë se janë këngëtarë që sillin, janë artist, mund do t'i quaj artist. Ata janë artist? Janë artist, po, janë artist. Por dërsa kanë ardhe dhe këndojnë këto këngë të mdhaja, po flas për këngën time, po flas në përgjithësi për edhe për këngëtarët, artistët që kanë qenë. Kanë arritur të këndojnë këto këngë, ato janë artistë që e kanë vulën. Tani sillin, më kanë marrë pëlqen që sillin nga vetja tyre. Ata gjithmonë e lënë një firmë, një autograf. Ata nuk imitojnë këngëtarët, po ata janë vetvetja dhe kjo është gjëja më e bukur për cilën ata bëjnë këtu. U përpoqëm shumë që Andi të paktën të imitonte Luanin, nuk e dolëm dot. Po çfarë provuam e ngjitëm në tokë dhe nuk bë. Tani. Ah, e di ç'është kjo. Një fjalë gjitha formati është kryevepër. Kjo është. Kjo është hudhra. Kjo është di. Ti di se keni bërë. Sot mirë, okay, unë do vazhdoj Sipas formatit që keni bërë tani. Po tani, të lutem. Do t'i dëgjoj një herë të gjithë, pastaj në fund. Në fund. Është gjithmonë një histori. Tani Andin dhe Angelën. Drag and drop. Ja. Okej. Mund të më lutem. Andi dhe Angela, okej. Në vendin e parë. Jeni të parët. Çudi. Urime shumë. Faleminderit. Okej. E meritoni plotësisht, je shijuat. Shumë. Ai është shumë bukur. Shumë kënaqur. Kështu që faleminderit. Në 1996. Në 90? 6. Ishte 18-19 vjeç. 19. Kulme e adoleshencës. Ha. Isha. Dhe këndoje San Valentino. San Valentino ishte, se mua mu hapë, si me thonë, drita jeshile me këngën Luan Zhegut. Të Osmanit, gjitha to ishte sukses i jashtëzakonshëm. Nga një Ledinë pa një orë të nesër me nisha komplet ndryshe. Edhe faktikisht propozimi i parë ishte
sigurisht nga Luani, që sa Ledina tha, kemi festivalin e pranverës, se se kështu ndodhte. Edhe Alqi, Alqi Boshnjaku, i ndjeri, që vërtet duhet sot një duart rokitje për të madhin Alqi Boshnjaku. Jo, vetëm një. Edhe ai më thot, Ledina thot, unë isha në liceun artistik dhe ishte televizioni shqiptar shumë afër. Ledina, hajde se e dinte që unë kisha këtë bashkëpunim me Luanin, dëgjoj pak tekstin. Edhe më thot, ti duhet pa tjetër një këngë dashurie. San Valentinon që ishte. Dita dashurisë. Dita dashurisë. Edhe ishte një këngë që, si shte bërë asnjëherë, Enkas një këngë e tillë, të shkruaj një këngë e tillë, dhe pranova pa dyshim me shumë kënaqësi, se ishte për ditën e dashuruarve. Edhe isha në kulmin e moshës. Si ishe ti në atë kulmin në 96-ën? Ishe njëri për dore, apo? Në 96-ën? Po, sa kësha filluar nga të dashuritskat e para? Të dilja për dore, dikë. Po. Normal. Edhe e këndova me shumë qef, shumë kënaqësi. Orkestrimi ishte i Shpëtim Saracit, u bën në studion e ti, shumë bukur, çdo gjë shkoj shumë bukur. Edhe u kurorzua me çmimin e parë në festivalin e pranverës. Si mund të ndodhte ndryshe? Po sigurisht, nuk bëhet fjalë të ndodhte ndryshe. Diskutohet, por nuk po çysh kjo, por nuk diskutohet. Ingrid dhe Jona në qendër të skenës. Jona, në shenjën e horoskopit është gafori, unë duhet të di si është gaforia në dashuri. Ne gaforëve na bin shumë në qafë, sepse ne jemi shumë të dashur, edhe jemi shumë të ndjeshëm, jemi shumë romantik, edhe duam shumë shpejt, duam sinqerisht, mërzitem, do më thë jemi shumë të ndjeshëm, edhe prandaj them na bin në qafë, se keq interpretojnë këtë karakterin e gaforëve, e ndodhë dhe me mua. San Valentino e vitit 1996, e Ledina Çelo sonte të vjen nga Jona Pepkolaj. Unë jam rritur duke dëgjuar këngët e Ledinës në përshpi, nga që prindit e mi e pëlqenin shumë edhe vendosnin këngët e saj gjithmonë, kështu që jam pak familiar me playlistin e Ledinës. Kontakti imi parë me të, në fakt ka qenë në një kompeticion, unë kam qenë shumë e vogël dhe Ledina nuk do më mbaj mëtë, sidomos sot njerë që unë kam ndryshuar dhe flokët, jam rubionde. Kjo kënga e kam i cik me rak, sepse duke pasur Ledinën për balë, ndoshta do m'kapi emocioni dhe nuk do jap atë çka unë dua, çka duhet të jap në fakt, sepse Ledina është the best nga kjo anë. Edhe t'jeli bëhe
Was a heroes but I gave me I still spit it back on to her Next does shoot the spirit Not true but the punch I fall Was a heroes but I gave me I still spit it back on to her Next does shoot the spirit Shoh gjithmonë me një tis trishtimi. Po kam pak trishtim se. Erë reminiscencën në momentin që këndonte Jona. Jan vite që shkuan, që kaluan. Po që e kanë lënë gjurmën e tyre. Ka lënë gjurm padyshim. Edhe jo, po të kthejmë mbrapa, edhe gjithmonë të kthehen edhe të kujtojnë shumë gjëra të bukura dhe të hidhuruara edhe po në përgjithësi janë shumë të bukura. Ja arriti vetëm kënga apo ja arriti kënga dhe Jona të të kthenin? Jona e këndoi si mbas stilit saj, absolutisht shumë bukur, u knaqa e shijova shumë, po si që thash, pamarësisht se kënga është e gëzuar, po më kujtohen ato kujtimet, jo puna gjatë punës, dhe shumë kujtime të bukura, ndihem jashtëzakonisht e lumtur sot, që e ridëgjova edhe një herë këtë këngë, nga një këngëtare shumë, shumë e talentuar. Faleminderit. Bravo. Tani të shohim. Okej. Jona. Prap, unë dua... Të ndjekësh renditjen. Të ndjek, unë dua të dëgjoj një këngë të gjitha. Që që Jona je para, lëre qarë thot në dina, bravo të lukë. Në fund do vendosë me një fjallë. Po, s'kam qatë vendosë në fund. Unë jam e bindur që dikush do të përgjimë shumë se dikush tjerë. Se di që gjithë janë më të Gjithë janë zërat bukur. Si Jona ja doli me shumë sukses, mua pak më parë më tha se ditë se kam emocione, ta po, u duke se shkoj shumë mirë dhe Ledina u knaq. Edhe unë u knaqja. I hoqë të shumë. Faleminderit shumë Ledina. Faleminderit Jona. Ne do të rikthehemi përsëri pas pak me Marion, e cila do të këndoj këngën Të dua se je ti. Dhe jo, nuk është kënga e Genta Ismailit, nuk dua tjetër. Ndërsa Marion e kemi dërguar në një ishull që nuk ekziston. Jemi në mbrëmjen e Ledina Çelos dhe po këndojmë këngët e saj. Pak publicitet dhe rikthehemi pas pak. Këndo këngën time.